Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gju, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do jemi së bashku në orët në vijim. Së pari do të njohim me titujt e gazetave për sot, çfarë shkruajnë enjtet e përditshme që kanë mbritur në redaksi për këtë të njëjtën datës 4 qershor 2020 dhe më pas do të kemi mundësi që të komunikojmë së bashku. Jemi së pari me gazetën Panorama dhe kemi kryer artikullin në ekran. Për shtëpit legalizimet, skema si përfitohet nga amnistia. Zbardhet skema si do të përfitojnë familjet në proces legalizimi nga rivlerësimi i shtëpisë dhe pronave, kushtet dhe çmimet për gjitha qytetet e vendit. Detajet i lexoni në faqen 7. Skandali për dhunimin të 15 vjeçares, si u fshi biseda e deputetëve të Partisë Socialiste, shkarkohet edhe drejtori i shkollës. Tirana mbushet me parolla Shahini përgjigjet kërkesës së Partisë Demokratike për dorëheqje. Në këtë foto është mbledhja e komisionit edhe parollat në kryeqytet. Detajet nga një ngjarje e rëndë, në fakt e lexoni në faqe 8 dhe 9, por mbi të gjitha edhe reagimet që kanë ndodhur për atë ngjarje. Kalojmë në tjera zhvillime, flasim për reformën zgjedhore, KQZ, pra Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, KQZ-re dhe komisionerët pavarur, ku ndahen Partia Socialiste dhe Partia Demokratike për zgjedhjet. Ambasadori Yuri Kim ka deklaruar tashmë topi është në fushën e Lulzim Bashës. Çfarë ndodhi dje në negociatat me trojkën e ambasadorëve? Pse nuk u rikthye Partia Demokratike në tryez dhe reagimi Bashës pas apelit të Shtetet Bashkuara të Amerikës? Gjitha këto zhvillime lexojmë në faqet 2 dhe 3, në foto trojka e ambasadorëve pra dje para medjeve Yuri Kim, Luigi Soreka dhe Duncan Norman i Britanisë së Madhe. Zbardhet drafti, zgjidhet ngërçi për zgjedhjen e kreut kontrollit të lartë të shtetit, si do të emërohet zëvendës kryetari nga kuvendi. Në Tiranë kërcënoi me vrasje policët ekstremistin e kap Renea, ngjarje regjistruar ditën e dieshme në Kamëz. Si u zbuluan sa lekdo dosja e plot me përgjimet e prostitutave dhe klientëve në faqet 10 dhe 11. Në Kosovë, Vjosa Osmani bojkoton votimin, Avdullah Hoti zgjidhet kryeministër i ri. Në foto është Avdullah Hoti pra dje në momentin që është zgjedhur kryeministër në kuvendin e Kosovës. Në përgjithësi në faqet 18-19 do të shohim, do të marrim pak opinionet dhe komentet e ditës sotme. Jemi me njërë së parë me të se çfarë shkruan Veton Suroj, e kemi edhe në ekran. Lehtësia e rënjes së një meteori mbi Kosovë. Pra nga Veton Suroj, lehtësia e rënjes së një meteori mbi Kosovë. Ndër të tjera Veton Suroj shkruan, pas 10 vjetësh eksperimente, ndoshta Brukseli do t'ja vlente të lexonte numra bazik të sondazheve dhe të kthehej leksioneve bazike të legitimitetit politik. Mund të lexonte edhe diçka për demokraci, ndoshta rrugës, një opinion që plot vijon në gjithë faqen 19 gazetës Panorama. Po në faqen 19 e kemi në ekran është një tjetër opinion nga Manuela Kasper Claridge e Deutsche Welles. Liria e Shtypit, ne do të vazhdojmë të raportojmë. Kalojmë tek dy opinionet tjera të pasqyruara në faqen 18. Shohim edhe se çfarë shkruhet nga sociologu Ergjys Mërtiri. Ergjys Mërtiri shkruan amputimi i analistëve të pavarur përballë qeverisë. Falë një propaganda agresive, qeveria shqiptare ka arritur që ta pengojë këtë proces, duke prodhuar një tjetër fenomen reagimi ndaj traumave, amputimin. Ky proces aktivizohet për të mpirë sistemin tonë nervor ndaj dhimbjeve në mënyrë që traumat kalohet pa efekte shkatrimtare. Kjo ka vrarë reagimin publik, duke bërë shoqërinë të mos e perceptojë siç duhet rrezikun dhe të mos jetë e kthjellët për të prodhuar reagimet e duhura. Politika e spektaklit që Rama ushtron çdo ditë, përfshi këtu edhe atë të terrorit pandemik, kanë shërbyer pikërisht për këtë qëllim. Është detyrë e inteligjencës të zgjojë sensibilitetet e duhura për të prodhuar një situatë adaptive efikase, duke kaluar nëpërmjet një procesi autofagie, ndërprerjesh të gjitha funksioneve jo thelbësore që shpërqendrojnë sistemin nervor të shoqërisë nga kërcënimi. I plot vijon në faqen 18. Edhe së fundmi një tjetër opinion që kemi në ekran nga Piro Ahmetaj, valle delinkuentësh rreth bazës së Pashalimanit.
Këtë opinion po ashtu e lexoni në faqen 18 pra në brendësitë gazetës Panorama. Ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e kësaj të enjte në këtë të përditshme, morëm edhe 4 opinionet në brendësi, kështu që ecim më tej, vjojmë dhe ndalemi në gazetën Mapo. Në fotën kryesore të gazetës Mapo është Lulzim Basha, krye e Partisë Demokratike, shohim edhe shkrimin që e shoqëron dhe që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Ende pa marrëveshje, një çështje për të zgjidhur. Në ditën e dytë të negociatave të gjata për reformën zgjedhore të dy palët, duket se kanë arritur progres. Ambasadori amerikan Kim bëri të ditur mbrëm vonë se ka tashmë një marrëveshje dhe pritet vetëm firma e Lulzim Bashës, ndërkohë që mazhoranca e ka dhënë dakordsinë. Kryetari i opozitës e pranoi se ka avancim në pikën e administrimit zgjedhor, por u shpreh se ka mbetur ende një çështje për të zgjidhur. Detajet i gjeni në faqen 3, çfarë ka thënë eksaktësisht ambasadori amerikan dhe të gjitha negociatat ditën e dieshme. Rubrika Krimit e komunizmit, 7 shkronjat e një emri nga cikli Fëmijët e Spaqit e lexoni në faqen 14. Akuzat Blendi Gonxhe, drejtori që ka vendosur haraç për vendin e punës. Blendi Gonxhe tek Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Transportit Rrugor, një nga drejtorët e denoncuar më shpesh për korrupsion, merr nga inspektorët e provimeve për lejet e drejtimit jo më pak se 350 milion lekë në muaj. Ecim më tej. Arrestimi kupole e policisë kufitare, akuzë për trafik qenies njerëzore. Enkeleda Toska, drejtoresha e Drejtorisë Rajonale për Kufirin dhe Migracionin në Tiranë dhe 3 zyrtarë të tjerë të kësaj drejtorie u ndaluan për abuzime në pajisjen e të huajve me leje qëndrimi. Detajet i gjeni në faqen 5. Shohim më tej të tjera zhvillime dhe ngjarjet pasqyruara në gazetën Mapo. Për dhunimi 15 vjeçares, Partia Demokratike kërkon shkarkimin e ministres arsimit. Besa Shahini duhet jap dorëheqjen sepse është treguar e pandjeshme, sepse heshtja e saj dhe fshehja pas shkarkimit të një drejtori sjell viktima të tjera të abuzimit seksual në shkolla, e lexoni në faqen 4. Është suplementi Mapo Sport nga faqja 9 në faqen 11, rikthehet Superliga, Partizani dhe Skënderbeu diskutojnë Europën. Tirana, rinisja e sezonit dhe titulli e gbo para lajmëron lojtarët e tij. Ka fituar Skënderbeu ndaj Partizanit edhe Tirana ndaj Byllësit. Kalojmë së fundmi edhe tek komentet dhe opinionet e ditës së sotme. Koment nga Andre Hoffman, Planeti pas pandemisë. Nga Luciano Boqi, ish-deputeti i Partisë Demokratike, mund lexoni opinionin me titull Shteti tribal i Ramës si kartel. Koment nga Veton Suroj, lehtësia e rënjes së një meteori mbi Kosovë. Përse çdo herë që ka negociata me Beogradin në Bruksel, kërkohen përfaqësues kosovar me sa më pak legjitimitet demokratik. Tingëllon gati si një barsolet morbide, por ka mbështypjen tashmë 10 vjet e tutje se po qese do të binte një meteor i madh mbi Kosovë e duke mbuluar 3 çerekun e territorit të saj nga Brukseli zyrtar, do të vinin 2 porosi. E para do të ishte shprehje e keqardhjes dhe ofrimi imediat i ndihmave të pakursyra. E dyta, do të ishte kërkesa që sapo të rregullohen pak rrugët e gjendja në vend, diku javën e ardhshme, për shembull, përfaqësuesit e Prishtinës do të ftoheshin në Bruksel për të vazhduar dialogun me Beogradin zyrtar. Jashtë Barsoletës, dje ndodhi përgatitje e radhës për të vazhduar dialogun. E lexoni në faqen 6 këtë opinion nga Veton Suroj për më tepër detaje edhe për qeverinë e re në Republikën e Kosovës. Ishte gjithçka edhe për gazetën Mapo. Vjojmë me gazetën Tema. Në fotën kryesore të gazetës Tema është kryeministri Edi Rama. Ne do të shohim të plot faqen e parë për ditën e enjte dhe për datën 4 qershor. Një projekt ambicioz që shpëton Shqipërinë. Rama prezanton projektin për Skavicën që do të ulë importin e energjisë deri në 50%. Detajet e tjera mund t'i merrni në faqet 4 dhe 5. Na gjejna një shoqe se jam me 4 shokë dhe s'na mban dot vetë, zbardhen përgjimet e prostitucionit, 40 euro nëse e bëjmë në makinë në gjysmë ore 2 herë. Në faqen 6 zbardhet dosja hetimore e operacionit koduar Zhuri. Reportazhi marrëveshja mes Athinës dhe Tiranës rikthen shtektimin e punëtorëve sezonal drejt Greqisë.
e gjeni në faqe 6 dhe 7. Historia tragjike e disidentit shqiptar u dekorua nga presidenti francez Charles de Gaulle, por u internua nga enveri dhe vdiq pa e parë rrëzimin e komunizmit. Këtë histori e lexoni në faqet 10 dhe 11. Kalojmë në pjesën e sipërme në këto momente. Kupola e policisë kufitare ndalohet në ndyshimin për trafik qenies njerëzore. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, Carmina i del zot Qim Pekës, ai blen veshje firmato tek dyqani im. Profil, kush është Avdullah Hoti, hija e Mustafës që u bë kryeministri i Kosovës në faqet 12-13. Në faqet 8 dhe 9 në brendësi do të shohim pak si çdo ditë opinionet dhe komentet. Së pari me ato se çfarë shkruan Mustafa Nano, i kemi edhe në ekran. Rama po krijon precedent të rrezikshëm. Pra, Rama po krijon precedent të rrezikshëm. Ndër të tjera, Mustafa Nano komenton. Por ai nuk e ka dhënë, ka kërkuar thjesht një ndjesë publike që nuk u mor vesh se për çfarë ishte. Ndoshta i tha kryeministri të kërkonte ndjesë publikisht, nga që kështu mund ta përdorte për ta mbrojtur atë, siç e përdori kur tha se midis kryepolicit që kërkon ndjesë e moralistëve të vendit, ai është me të parin. Një opinion që lexon në faqen 9 më të plot. Po në faqen 9 nga Artur Ajazi. Lulzim Basha po kërkon garanci politike. Pra Lulzim Basha po kërkon garanci politike, komenton Artur Ajazi, i cili vion. Zgjedhjet e ardhshme do të largojnë nga ekranet dhe skena e politikës korrirët e zgaravitur mes partive dhe ambasadave që deri sot kanë mundur të jetojnë me supën e partisë së doktorit dhe lëmoshën e lulzimit. Në faqen 8 kemi edhe dy opinionet e tjera nga Skënder Mingjozi dhe Mero Baze, por së pari shohim ato që shkruan Skënder Mingjozi. Virusi politik më i keq se koronavirusi. Pra virusi politik më i keq se koronavirusi. Listat e mbyllura që janë thelbi i sistemit aktual zgjedhor kanë ulur gradualisht cilësinë e përfaqësimit, kanë shuar garën e brendshme dhe kanë formalizuar aktin e të votuarit. Kjo ka krijuar krerë të plot fuqishëm partish, por edhe deputet të dobët, anonim e pa asnjë lloj ekspertize për poltronin ku ulen, komenton Skënder Mingjozi. Së fundmi nga Mero Baze për të përfunduar edhe me gazetën tema. Kini parasysh lulzimin i jo çlirimin. Pra, kini parasysh lulzimin i jo çlirimin. Mero Baze analizon, prandaj, kur diskutoni për këtë episod qershorak, kur përpiqeni të përktheni nëse ajo që tha ambasadori Kim është e pakuptimt apo broçkulla më shqip, kini parasysh lulzimin dhe jo çlirimin. Këto ishin gjitha zhvillimet e gazetës tema, në brendësi dhe me opinionet si çdo ditë. Ne vjojmë pasqyrën e Shtypit për këtë të enjte me gazetën Dita. Kryeartikulli ka informacione dhe analiza, ne kemi në këto momente në ekran, e shohim. Info dhe analiza, Luli kape topin. Ecim mëtej. Deklarata e fortë e ambasadores amerikane për Lulin dhe topin dhe teatri i gjellave politik shqiptar që kanë bajatosur dhe përshtirosur gjithçka, përfshirë të ashtu quajturën reformë zgjedhore. Hallakatja në për teknikalitetet e kodit zgjedhor, për shkak të kokëforcisë së opozitës për të rënë dakord, po shtyn edhe diskutimin për sistemin zgjedhor, të cilin nuk e do asnjëra nga tre partitë kryesore. Në këtë mënyrë ndodhemi në një pozitë negociatash, të cilat megjithse kanë nisur më herët se zakonisht, nuk po prodhojnë asgjë veç tensionit politik. Në faqe 2 dhe 3 pra vjen kryeartikulli, informacion dhe analiza, Luli kape topin, është një analizë për atë që po ndodh me reformën zgjedhore edhe deklaratën e ambasadores amerikane. Ceremonia dekorimi, dita merr titullin nderi organizatës së dëshmorëve të atdheut. Në brendësi nga Fatos Tarifa pjesa e 3, një esej sociologjike e shkruar në kohën e pandemisë nga Arben Saliu, me rastin e 100 vjetorit të luftës së Vlorës. Vargjet nga Arben Duka, me listat e hapura, çdo vot ka vlerë, ky sistem është antidemokratik. Edhe një zhvillim në pjesën e sipërme, si çdo ditë në këtë të përditshme, ndihma ekonomike, dy format e aplikimit për të siguruar pagesat. Shërbimi social shtetëror vë në dukje se aplikuesit kanë edhe 6 ditë kohë për të dorëzuar formularin e plotësuar
Edhe për qershorin nuk do të kryet verifikimi situatës sociale-ekonomike përmes vizitës në familje nga administratorët shoqëror. Detajet me gjitha për ata që interesuar lexoni në faqen 16 në brendësitë gazetës Dita. Ishte gjithçka dhe në këtë të përditshme. Ndalemi nga gazetën Koha Jon. Do të kemi kryeartikullin, e kemi edhe në ekran shumë të qartë, opozit, o dilni në rrugë ose shkoni te tepësia. Deri mbrëm vonë, opozita ka fituar vetëm një gjë të vogël, që gjithsesi e mirë mbetet, por jo qeverisë zgjedhore, jo ndryshim sistemi, jo krye policin për zgjedhjet, jo votimin e emigrantëve e jo shumë të tjera, sepse rilindja nuk pranon. Edhe sikur e Dirama të pranonte shumicën e kërkesave për reformën, sërish opozita do të ndodhej përballë një strukture politike që ka kthyer shtetin në repart ushtarak në shërbim të kryeministrit, çfarë do të bien dakord në letër Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili me Damian Gjiknurin, nuk do të gjejnë zbatim me Edi Ramën në qeveri dhe mira fijet pushtetit që ka kapur çdo gjë. Të plotë lexoni në faqen 3, edhe një qendrim redaksional ndoshta i gazetës Koha Jon, opozito dilin në rrugë ose shkoni te tepësia, që ka të bëjë edhe me zhvillimet për reformën zgjedhore. Yuri Kim, kemi bërë progres për reformën zgjedhore, topi është në fushën e Bashës, e ardhmja në dorën e tij. Reforma zgjedhore Lulzim Basha është bërë progres, por ka mbetur një çështje për të zgjidhur. Publicisti Fatos Lubonja, Rama po e çon vendin në luftë civile, popullit të dalë në kryengritje. Projekt ligji i ri, Partia Socialiste kërkon të uzurpojë KLSH-n pra kontrollin e lartë të shtetit, ndryshon ligjin për të emëruar zëvendës kryetar. Editorial, komisionerët jo politik janë ushtarët e Ramës. Ish deputeti socialist Elmas Sherifi, kemi të bëjmë me anarki funksionale, Rama është autokrat. Ish ministre e jashtme, Arta Dade befasuar që negociatat zhvillohen në tokë të huaj si mes Serbisë dhe Kosovës. Opinion nga Poli Hoxha, opozita të bëj çfarë të doj, por ky është kurthi që i ka ngritur Edi Rama. Të plotë lexoni në faqen 9, së fundmi Kosovë, Avdullah Hoti, kryeministri i ri i Kosovës, vetëvendosje e deklaron apo e cilëson një qeveri ilegale. Këto ishin zhvillimet e faqes parë të gazetës Koha Jon në numrin e ditës së enjte për datën 4 qershor viti 2020, ne do të vijojmë me gazetën Telegraf. Do të shohim së pari kryertikullin në gazetën Telegraf, pra zhvillimin më të rëndësishëm që e kemi edhe në ekran. Qeveria i bën rrushe kumbulla, 68 miliard lek borxhe në vetëm 3 muaj. Vetëm në 3 muajt e parë të vitit 2020, detyrimet e prapambetura të ministrive dhe institucioneve arritën në 68 miliard lek, çka tregon se paratë e taksa paguesve janë bërë rrush e kumbulla nga drejtuesit administratës. Vendimet gjyqësore, tenderat, blerjet e luksit, shpërblimet, udhëtimet, dietat, rimbursimit të VSH-s e të tjerë janë gropa e zezë e ministrave të rilindjes. Detajet të tjera lexoni në faqen 8 në brendësi, ata që do të marrin në dorë gazetën Telegraf. Hysen Osmanaj, i shëntari KQZ-s, është mashtrim të besosh depolitizimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisionet e Numërimit me nëpunësit e shtetit. Fatos Lubonja, ky regjim nuk rrëzohet me zgjedhje, Edi Rama po na çon drejt luftës civile të riformatojmë Republikën. Skandali korrupsionit, doganat si zyret kontrabandës së partisë, 2 kontenierë kalojnë pa u kontrolluar me urdhër nga lart. E lexoni në faqen 9 për çfarë bën fjalë eksaktësisht. Dështojnë ambasadorët, nuk arrit marrëveshje reformës zgjedhore, ambasadorja Kim harron vjedhësit e votave dhe përgjimet e Bild, diplomatja i jep merita partisë në pushtet dhe fajson opozitën, reagon Basha, është bërë progres të zgjidhet çështja e dakordsuar, e lexoni në faqen 4. Historia e qeverive të parakohshme në Shqipëri. 2 rastet kur qeverit teknike përgatitën zgjedhjet, si u menaxhuan zgjedhjet e viteve 1992 dhe 1997 nga Vilson Ahmeti dhe Bashkim Thino, si dhe rasti i kryeministrit Meksi që mori çelsat nga një kryeministër teknik dhe ja dorëzoi sërish një kryeministri teknik, ja edhe emrat e ministrave, e lexoni në faqen 6.
pensionet e ish ushtarakëve, reagon shoqata, antikushtetueshmëria e VKM-s me akti normativ dhe vendimi i gjykatës së lartë, ISSH-ja dhe Ministria e Mbrojtjes luajnë me ushtarakët që sakrifikuan për atë dheun, duke u shkaktuar 69 milion euro dëm financiar. Aktualitet, Erion Veliaj në qershor nis ndërtimi i 870 shtëpive, denoncimi si po vidhen bizneset nga usheja, OKB dhe UNICEF alarm për dhunën seksuale ndaj fëmijëve. Qyteti 5 shtatorit, gazetari Ilir Hoxha sjell për sportdashësit Çorovodën qytetin që nuk mund të kuptoj pa 5 shtatorin, Ylli Shehu, mikpritja dhe sportit Pandara, e lexoni në faqen 16. Mozaik dhe aktualitet, Agim Jazaj, lufta e fshatarësisë vlonjate në vitin 1920 për çlirimin e Vlorës. Xhenet Sula, masakra e përgjakshme naziste në lopësin e Tepelenës. Bashkim Qeli, operacioni Berlinit, 300.000 ushtar, 250 tanke, 300 gryka zjarri, fitore e madhe e alatëve. Mjekësi, jep se shkaktohet pankreatiti akut, kush janë më të rrezikuar, kura për artritin dhe tiroiden. Adriatik Riza Dosti shkruan, opozita, ndërkombëtarët dhe shqiptarët. Nga Fernando Savater, shkrimtar dhe filozof spanjoll, demokracia, qeveria dhe ndikimi i ignorantëve. Në faqet 7 dhe 22, i gjeni të plota 2 opinionet, komentet e ditës sotme. Ne përfunduam edhe gazetën Telegraf në numrin e kësaj të enjteje. Do të ecim mëtej me tjerat përditshme që kanë mbritur në redaksi. Vijojmë me gazetën sot. Në foton kryesore është ambasadori amerikan Yuri Kim, por ne do të shohim edhe shkrimin e plot që shoqëron pra këtë foto apo që është krye artikull për sot. Sherri ashpër Basha-Kryemadhi për reformën zgjedhore, PD LSI braktisnin takimin me Yuri Kim, ambasadorja ultimatum kreut Partisë Demokratike që të pranoj draftin. Ambasadorja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Partia Socialiste meriton vlerësim, tani topi është në fushën e Bashës, kreu Partisë Demokratike, kemi vetëm një çështje të pazgjidhur. Kreshnik Spahiu, Meta po sillet si Berisha në vitin 1997, po bën çmos të ndalë një pakt PD-PS, i jap se Rama Basha do të qeverisnin bashkë vitin që vjen. Vaksina ndaj Covid-19 i jap planet për numrin e personave që do e marrin dhe akuzat e skeptikëve nisin po ashtu edhe sondazhet. Nisë numërimi mbrapsht për të korruptuarit javën e ardhshme, Brukseli përcakton kornizën për negociatat, Komisioni Evropian dhe shefja e UNM-s zbardhin edhe detajet, e lexoni në faqen 7. Komente dhe analizat e ditës sotme nga Pandeli Bardhi, bëj vetëm të mira dhe hidhi në det. Nga Artan Duka, reforma zgjedhore e drithijet e referendumit. Ylli Meçe shkruan, Amerika raciste e Ku Klux Klanit në dorë të Trumpit. Kemi edhe disa zhvillime tjera në gazetën sot. Shtyhet gjyqi për Çez, Romeo Kara, veglat e politikës në drejtësi duan të groposin dosjen, ja kush duhet arrestohet. Përballje e zeta gjisë me Berishën ende larg, reagon avukati, procesi ndaj tij politik i jap se gjykata po e shkel ligjin. Procesi i rindërtimit Arben Ahmetaj nga e premtja të prekurit nga tërmeti do të marrin lekët në dorë, punimet mund t'i bëjnë vetë. Shifrat ende të larta, 20 raste të reja me koronavirus. Rama zbardh procedurat e aplikimit për plazhet, ja edhe detajet. Dhe së fundmi në gazetën sot, thellohet përplasja Meta Ruçi, kreu i kuvendit kërkon bashkëpunim për eurobondin, presidenti refuzon hyrje në fuqi menjëherë, ja letra, e lexoni në faqen 4. Ishin këto gjitha zhvillimet për gazetën sot, ne do të ecim mëtej, kemi edhe 2 të përditshme që do të jemi të fokusuar. Së pari me gazetën Super Shëndeti, jemi ditë e enjte dhe si çdo të enjte, pra marrim edhe disa këshilla mjekësore nëpërmjet gazetës Super Shëndeti, do ta shohim në këto momente në ekran. Sëmundjet e zemrës, kura e piperit të zi në 10 ditë me efekt para dhe pas atakut. Piperi zi është i pasur me vanadium që ndihmon në rimëkëmbjen e aktivitetit kardiak pas insulmi në zemër. Ndryshoni mënyrën si hani për të siguruar që pompa juaj biologjike
të punoj fuqishëm. Mësoni 10 erza dhe bim miqësore për zemrën. Detajet janë në faqen 2 në brendësi. Stella Ceca, okuliste, dëmtimi i syrit nga diabeti, 2 opsione që të mos humb shikimi. Doktor Sejdin Meço, kolesteroli i lartë, si krijohet plani ushqimor. Flet mjekja, Hashimoto, sëmundja e tiroides, ai rrit shanset për kancer. Lista kancerogjene, lista me fruta perime me pesticide të larta që shkaktojnë kancer, si të detoksifikoni, e gjeni po ashtu në brendësi në faqen 11. Kafja shëruese për zemrën, tension e sheqerin në gjak, ja kafja mjekuese me fara shalqiri. Dhe së fundmi diabeti, pasojat e ilaçeve, efektet anësore të ilaçeve për diabetin, bimët që ulin edhe dozat në faqen 3. Kjo është gazeta Super Shëndeti, pjesën e madhe e zhvillimeve dhe e këshillave mjekësore të pasqyruar në faqen e parë që i bëm me dije. Kalojmë së fundmi tek Panorama Sport. Është gazeta e fundit me zhvillime sportive, sepse dje ka rinisur kampionati shqiptar i futbollit. Skënderbeu zhyt Partizanin, Kuksi fitore për infarkt. Korçaret trondisin demat për 1 minutë dhe shkojnë të tretët, dridhet stoli i Sormanit. Luftëtari bën me zemër Veri Lindorët i shpëtona bazaj në shtesë. Detajet nga faqja 4 deri në faqen 6. Spektakël për titullin, Tirana e bën mbyllisin për karantinë. Kategoria superiore, dje janë luajtur ndeshjet e javës së 27 me rikthimin e kampionatit shqiptar dhe janë arritur këto rezultate. Mbyllësi Tirana 1-3, Kuksi luftëtari 2-1, Flamurtari Vllaznia 1-3, Laçi Teuta në shifrat 1-1 dhe Partizani Skënderbeu në shifrat 1-2. U rrezikua ndeshja, autoritetet shëndetësore nuk donin të luajë, bëhet fjalë për ndeshjen Byllës Tirana të luajtur pra në Ballsh. Vllaznia një shkelm krizës në Vlorë. Shkodranët fillojnë me Flamurtarin dhe dalin nga zona play-out. Gilman Lika bën liderin në faqet 8 dhe 9. Barazimi i Teutës, Kallaku Xhixha, show për 1 pikë në Laç, e gjeni në faqen 7. Edhe së fundi zhvillimet nga sporti europian. Itali, mëkati i Juve së Sarit, sa pak gola nga mes fusha. Seria A kundër sulmi Interit do Arturin për Lautaron. Milan Ibra rikthehet në bazë, zgjat data kur do t'jetë gati. Gjermani, komandanti Flick, ja metodat për Bayernin perfekte. Dhe së fundi Spanjë dëmtohet Leo Messi, Barça alarmohet përpara startit kampionatit. Detajet i gjeni në faqen 20. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyruar Shtypit për ditën e sotme, enjte 4 qershor vitit 2020.